shqiptarët mundohemi që ditët e festave t'i kalojmë sa më mirë dhe t'i festojmë në mënyrën edhe me aq mundësi sa kemi neve. Po qeveria, shteti, ç'bën? Ne kemi një përfaqësues shumë të denjë këtu në Portokalli. Shef Gjini! Zoti fol. Ç'a bone? Kjo është jeta loku, kjo është jeta loku. E mashalla do pjo shans, a? Lëri mo shanse ti se ti s'ke shans fare, po ato armën çfarë e ke? Ç'i ke këto armë? O loku, ka dalë ligji për armatosjen e PD-së loku. Oh? Për armbajtje me leje gjithë strukturat e PD-së, se na do populli neve. E ne duhet me rujt ka i padhosh i gjatër ti. Ça thumi? O tjetër ky, o, o alkur, o tjetër, jep gjilu, o. Dëgjo. Ashtu. Mirë, po, po Berishave do mbaj armë Berisha? Që e di Berishën ti, Berisha ma klluf antiplum, është të tri. E në qetëshi, se si ka armatos PD-ja militantët e vet. Si kjo, o për pushtetarët. Kurse neve, kjo o për katunarët. Që? Nuk heqim dorë. O, të tri. Nuk heqim dorë, nuk heqim dorë ka tradita ne. O, loku. A mu e veshër ti? Më po, si kështu. E mora vesh që keni armatos gjithë. Këto janë të rejat e fundit politikës, ka një të re tjetër? Jo, loku, se ka shumë të reja ti. E reja më e modhe, di kush o ti? Kush o? Dorëheqja paps. A e di pse? Ishte not. Nuk ishte dit. Papa ishte tu nejt ke zyra vet. Ene kur i bje telefoni. Thot papa, kush o? Ene thot njoni, zoti, zoti jam. Pash zoti në zot, ku je, i thot papa? Tha, si këtu më shill, tha. Po për çka ke marrë në telefon është zot? Ka marrë në telefon e pap, se me thonë drejt në shpirtit me të me erë në vesh, nuk mundet me qenë dy papa në botë. Kështu që ti do të me dhonë dorëheqjen. Edhe, op, e dha dorëheqjen papa. Se papa o burrë i gjute, e kupton se s'duhet me qenë dy papa në botë. Ashtu, ë? A di kush o papa kryesor? Kush? Ma thuaj, mo. Birishus, Dominus, Rumpallus, Peradorus, Amen, Amen. Ai e ka pushtetin e jo, përjetshëm. po jo, po Ai e jo, ka tani, pushtetin po e jo. përjetshëm. O loku. Po nuk ka mundësi që dhe vendi i papatit t'i takoj PD-s tani, s'ka Po kuptim. Berisha i vet gjithër ti. Ça Ai ka vu thu, mo? kryetar bashkie, kryetar kuvendi, president. Po ne ka pjell bilaje me LSI-n. Pse, mo? Do 20% që ke vendi papës. Aha, Po ti. problem vërtet. Po e në bashki ti, i na lodhër ti. Keni E di punu si- shumë, a? Tu punu Po, pra, shumë. qa ti. po boni, jam thuj Po një gjë. i na lodh tu netër ti. Të rri robi që të... A di ma, Ha, a ndonjë di sa projekt i punë ri, ti. ha. Projekt i ri, ka boj buzëqeshje Lulushi djerti, si kështu. Niste buzëqeshja o, ka qesha, i kina qeshë në gjithë drejtoret ma mrapa, mës ne. O, halli madh me bo miletin me qeshë, o, punë e modhe. Ore, unë po flas për punë, punë konkrete. Punë konkrete, për që do ti ma të bo miletin me qeshë, a ka ma punë të fort ma se sa që kjo? A keni pyetje tjetër? Kam edhe një pyetje të fundit. O, je, ta... Të bëj, marrë që qesirë ti, marrë që qesirë ti. Sa e të bëj ti? Po hiqet ti. Po hiqet ti. O, lok. Po, o lok, hiqet të shi zoti fare, hik se ta hyna mut gati, hik se s'kam lek të vogla sot. Hik se s'kam lek të vogla, hik, O, hik. loku, që thoj që thoj? S'kam lek për ty, ti lek fugoni, lek autobusi, hik ti. Që like që thoj ti? Po të thirr kokën me ero, o ti. Merë të ta kesh për byre. Opa! Korrupsioni. Mos ki tope Po ti. punë me lek tjerë ti. Që thoj ti, partia mi dharë ti. Po ti je ime ti? Partia ime ti. Po partia ime, unë partia jote ti. Si u bone ti? Unë kam 20 vjet, si lef me si këtë partia ti, e në ty të ka bo ma me lek se mua ti? Po që thoj ti, ti je ma loker ti. Unë jam peskapare, s'pun kam unë me parti tatër ti. Po tjetër unë ti. Ku dole? Ku dole s'ka përthite të shqit zoti fare të ti? Po tyre ti. Dole s'ka përthite? Po, Po kush punim tiron ty ti? Po ti Po ti. mos më njoftë ti. Që si? Apo herën e fundit, a gles drë bashkë për mali ti? Për mali. Po përdore gles drë për ti. Përdore Po ti. bone ti ti. Po bone Do ti. më më ti Po po ti. ti, Po ti kam gjë të ty. Po ti Po ti Po ti ti zyre ime ti. Unë ti. Ti e ti ti. O ma lë dreshi. O o të ta hyn gati ti. Çan bëhet ti, o vlla, çan bëhet. Ku boni ti ti? O zoti ma po ti si ma ama si punë e lartë ti. O u më si pove ti për javë në Tiranë ti? O ti, o Enida, po Mos çfarë ti u bëjnë ti ti? mos u zini, Po mo, a pse bëhet si- rob ky ti, bëhet rob ky. Nuk bëhet rob. Ke drejt. Po po çka gati ti? Ç'a muhabete si tu Po na bos? po muhabeti ma lokësh ky her ti. Dëgjoj. Ka je ti ti? Ku dori për skapaj ti ti? Po jam drejtor ti, jam drejtor, ja kam zyrën këtu përballë teje her ti. Po pra çfarë pune bën vërtet? Po tu ti drejtor, po nuk e di, u marr rrogën bank. Me rrogë në bank. Po, ti. E ka rrogë në bank ai. I po doktor ti ti? Je bo, je bo drejtor ti ti? Po ti ti, po Po si janë të të lesi ti? Gjithë punojnë drejtora, e në asë njoni si të isha punë e bo, ku punon? Po, e- Po gjithë mojë rrogë për drejtor. Bia sa e dhe me kongë, ti se lavnon me një A tek në A, këtë e bëni mirë ju. Bie ti. Konde, ha? Po ti e do do aty? Qa ti? Kongë kondicionë të ti? Po si jemi bashkë ne ti, nuk jemi bashkë ne. Po pse si jena bashkë ne? Po ja parti tjetër e ti. Po jena i koalicione, i qeverie, Po ja, atë nuk e di akoma se nuk e kam vendos konvent atë. Të di çfarë bëni mirë ju? Një Po, e di. këngë të bukur, ju e qani. E ti, ka shkuar Atë e bëni mirë. Atë ti se kam si jena i qeverie ti. Po jena i qeverie ti atje. U bom drejtora, bondi në bashkie, rof koalicioni, PDLSI-e, nuk dim qa pune, bojmë në përzyra, e se partia, na capto detyrat, se si.